المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله në falenderojmë dhe vetëm për ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë për shëndetje datë më të bekashmja dhe gëmë të dashëri tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallem, familjes e ti, shokëve të ti, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtar të ndëruar, vazhdojna me temën tonë duke mësue, duke shpjegue, duke tregue për fillimin e krijimit të botës. Jemi të Hudi a.s. që ishte i dërguari tek populli i Adit, edhe në ligjëratën e kalume thamë se si ishte përfundimi këtij populli. Pasi që Allah Zogjel me dërgimin e këti pejgamberi që ishte thamë edhe ligjëratën e kalume, ata i mohuan të mirat e Zotit, nuk e besuan pejgamberin e tyre, Allah Zogjel në fund i dënoi ashtu siç e merituan dënimin. Si ishte dënimi i tyre? Pasi që ata e kërcnuan edhe Hudin a.s. pejgamberin e tyre, çfarë lutje bëri Hudi a.s.? Tha, o Zoti im, më ndihmo mua sa ata mua më përgënjeshtruan. Ata mua nuk më besuan, une pra i thira, i ftova me metodat, me mënirat më të mira, duke ja përkujtu të mira që Allah Zogjel ua kishtë dhuru. Qishtë të cekëm edhe ligjëratën e kalume, se prej vequrive që e kishtë ai popull ishin krijesa shumë të mdoja, që Allah Zogjel thët asë kanë nuk kina kriju, si kurse popullin e Adit. Kishin bollak shumë të madhë, kishin fortifikata dhe tenda shumë të larta që e tëshin në ta, mirë po i mohuan të mirat Allah të Zogjel, e mohuan besimin e drejt në Allah në Zogjel, edhe si pasoj Allah Zogjel i dënoj pasi që nuk e njohan ashtu si duhet me njohë Allah në Subhanu wa ta'ala. Pra Hudi a.s. po thot, o Zotim, më ndimo se tash këto nuk dojnë mu më këthi rrugës e drejt dhe më kanë kërcnue. Allah Zogjel i tha, pas pak do tjetë dëshprimi për ta, dhe në moment ata i goditi një ushtim, një kris me cila ishte e vërtet, dhe tha Allah Zogjel, larkë qoftë populli zulumqar. Për jo një kris e zakont që dikush dishon, a ushtoj diçka apo nuk ushtoj, mirë për vërtet ishte një ushtim e trishtushme, që kishte fillimi i dënimit të tyre që ishte e vërtet, dhe Allah Zogjel tha, larkë qoftë populli zulumqar të cilët bëjnë patrejtësi. Në detaje, si ishte përfundimi apo dënimi këti populli pasi që kështu këta emeritun. Allah Zogjel njëherë i dënoj me thatësi, tha që ka transmitime që 3 vjetë Allah Zogjel nuk ju dërgoj i shijë. Sa i cilje dërgon shijun, është Allahu Azza wa Jall. Pra i cilje zbret shijun, është Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pra, në disa transmitime ka që 3 vjetë, Allah Azza wa Jall atyre nuk ju zbriti shi. Në mënirë që inshallah të pendohen, ti luten Allah Azza wa Jall me besim të drejt, dhe mos ti bajnë shok ortak në adhurim. Sa që ka disa transmitime, kanë shku në këtë kohë një grupë që janë ndalue në Mekke, që kanë qenë afër Mekkes. Atje kanë kërkue ndihmë Allahut me shejtmërin e qabës, dhe kanë qëndrue një muj. Pasi që kthehen e shohin një rej, se njeri mundet mi ju lutë Allahut, tamam, mirë po për deri sa nuk ju lutet Allahut një, Allah Zogjel nuk e pranën lutjen. Pra ata kishin statuj, që i adhureshin idhujt, edhe nuk ishin gjendje me kuptue se ata idhujt e cilët ishin të kotë, pse nuk përbin shijun. Pasi ata e logaritin se i kanë zota,
Pra e dishin se e vërteta është te Allahu dhe shkuan në Mekke, ku atje ishte populli Amelikas që jetojshin. Dhe kërkuan Allahu Azza wa Jall lutje ndihmë me shejtmërinë e çabës. Mirë, po nuk e kishin besimin e pastërt në Allahun Azza wa Jall. Se po ta kishin besimin e pastërt në Allahun Azza wa Jall, duke adhuru Allahun ja, nuk kishin nevojë me shku edhe në Mekke. Po aty ku ti jesh, Allah Azza wa Jall i përgjigjet lutjes përderisa je i sinqert në zemrën tënde dhe vërtet e adhuron Allahun ja. Dhe pas kësaj Allah Azza wa Jall e dërgoi një re, që ata u gëzuan kur e pan dhe menduan se u zbatue, u pranue lutja, mirë po nuk e dishin se kjo re do të jetë dënim për ta. Dhe pas pak ajo re që Allah Azza wa Jall e dërgoi, ku thot Allah Azza wa Jall në Kur'an, çka thot për ta? Wa hadha aridun mumtiruna. Dhe kur e pan, ta kjo një re që tash ka me na dërgua, ka me na zbrit shi. Mirë pa ishte një re që dërgoj një stuhi, një erë shumë të fort, që zgjati 7 dit, 7 net e 8 dit, kështu radhazi duke i dënue, sa që të gjithë atë njerëzi, se çka kishte me ta nga pasuria e tinve, betën beturina. Betën beturina të hedhura. Qysh Allah Azza wa Jall thot në Kur'an, a e keni pa kur vjen ato vërshimet e mëdhoja, apo ajo era e madhe që vjen shkatron çdo sen dhe i shkul ato lisa të mëdhej që atje ka pos palma, thot kanë mbetën sikur se ato trupat e palmave të shkullura që ju ka ra edhe koka, kështu thot kanë mbet trupat e tyre të gjithë mbeturina grumbull në udhu billah, që ishte dënim nga ta prej Allahut az prej Allahut Azza wa Jall për ta, që zgjati 7 net edhe 8 dit që nuk ka adhuruar Allahun Azza wa Jall nja. Për atë Muhamedi alayhis salam, kur e shif kën ndonjë re, nuk u bën ke rahat. Deri sa i thashë radiallahu anhu, po njerëzit kur e shohin rein, zakonisht kur ka dhe thatësi, kur e shohin mjegullën, gëzohen se ka me rashi. Thot e din se Allah Azza wa Jall ka dënu një popull me re, sikur se popullin e Adit, dhe one kam frikë që Allah Azza wa Jall mos të na dënon edhe neve. Dhe thot nuk o bora hat deri sa ka rashi, edhe deri sa është qetsu e gjendja. Kështu pra ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë kohë kur Allah Azza wa Jall kështu e dënoi popullin e Adit, Allah Azza wa Jall e shpëtoi Hudin alaihi salam, ma ata të cilët e këshin besuar në një vend që ishte shumë i sigurt, që as pak nuk i bëri dëm ajo erë e fort, ajo stuhi që Allah Azza wa Jall e dërgoj të këta, duke i dënu që tha, wala jura illa me sakinuhum, që nuk mbet nga ta vetëm gjurmet e vendbanimeve të tyre. Ndërsa ata u shkatruan betën beturina të shkullura, si kurse e kini po era që shkull që dësen, apo uju që vërshën, dhe e kini po si mbesin ata mbeturina të grumull, shtu thët mbetën edhe trupat e tyre, që Allah Azza wa Jall i dënoj, për shkak se nuk e besun Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu na ruajt dhe na mundsoj që gjithherë ta kena besimin e pasët në Allahun Azza wa Jall. Po dikush mund të thot, po e cek sa herë se kështu Allah Azza wa Jall i dënoj, Allah Azza wa Jall i dënoj. Allah Azza wa Jall nuk don me na dënu. Allah Azza wa Jall don me na shpëtue. Allah Azza wa Jall don gjithherë me na mëshirue. Edhe thot Muhammed a.s. mëshirë Allah Azza wa Jall ja ka te i kalu hidhrimit Allah Azza wa Jall. Mirë po njerëzit kure te projnë në zulum, e të projnë në padrejtësi, sikur se këta njerë kështu kanë qenë, atëherë prite se të vjen dënimi Allah Azza wa Jall, dhe të vjen i cilë një është imerituar, se Allah Azza wa Jall as kujt nuk i banë padrejtësi. Pra por deri se Allah Azza wa Jall ti ka dhonë të të mira, të gjitha, dhe ti i mohon, e kundërshton, bile edhe kërcënon të dërgurin Allah Azza wa Jall, atëherë që ka përpritë, kështu pra Allah Azza wa Jall e të regon fuqin e ti, një ashtu, edhe mëshirën e këtë madhe, po edhe dënimin e këtë madhe, po
por ata të cilët kështu e meritojnë, edhe ashtu siç dënon Allahu, askush nuk ka mundësi me dënu. Dhe njashtu ashtu siç Allah Azza wa Jall mëshiron, askush nuk ka mundësi me mëshiru sikur se Allah Azza wa Jall. Çka thot Allah në Kur'an? O tilka adun, dhe kjo populli Adit, të cilët i mohuan të mirat e Allahut Azza wa Jall. Pra i mohuan, Allah të regon për ta. Pse na kështu i kemi dënue, se i mohuan të mirat Allah të zogjel. Nuk ishin falinderuas dhej të mirave të Allah të zogjel. Pra e prishën besimin e tire të pastër në Allah në duke i shëqërua idhuj, në adhurim, duke adhurua tjetër kanë, posë Allah të zogjel, wa asau rusuleh, dhe i kanë mohue të gjithë pejgamberët. E këtu shumë interesant. Dhe i kanë mohue ki popull të gjithë pejgamberët. Allah këtu e përmend pejgamberët në shumës, të gjithë pejgamberët. A këta e kanë pasë dërguar vetëm një pejgamber, Hudin alayhis salam. Pse Allah nuk tha që e kanë mohu, nuk e kanë besuar të dërguarin e tyre, po dhe i mohuan të gjithë të dërguarit e Zotit? Pse? Allah Azza wa Jall më na bë me dije se nëse vetëm një pejgamber e mohojmë, nuk e besojmë, prishet besimi. Pra nja, nëse nuk e ki besue, llogaritet se të gjithë nuk i ki besu. Pra pa tjetër duhet mi besue drejt dhe sakt, ashtu siç na ka mësua Allahu Subhanu wa Taala në përmes të librit e ti. Elusim Allahum që gjithëherë ta kemi besimin e pastërt në Allahun Azza wa Jall nja, dhe mos i shëshërojmë Allahut Azza wa Jall shok në adhurim, ti besojmë të gjithë pejgamberët Allahut Azza wa Jall, ta pasojmë rrugën e tyre të drejtë, dhe kështu Allah Azza wa Jall të na shpëton, të na jep të mirat e ti, dhe inshallah përfundimin ta kemi me lehtësi, edhe të jemi banorë të xhenetit. E kuli kauli.